Përse komentohet se në dietën vegane nuk ka një rritje të libidos ose të kënaqësisë mashkullore për të patur marrëdhënie intime? Atë që tham, se derisa i mungojnë këto lizina, triptofani dhe cisteina, që janë të domosdoshme për organizmin që japin këtë lloj veprimi, organizmi nuk i merr dot ashtu siç duhet. Pra mishi vazhdon të jetë një sidomos edhe peshku. Se peshku i ka fibrat të shkurtra, nësa mishi i ka të gjata dhe me zeta. Pra ti e konfirmon këtë që dieta vegane ule dhe dëshirën seksuale? Në basë të këtyre të dënave, ashtu është. Në basë të këtyre që, dhe më thënë, analizave që bëhen, atyre mungojnë disa aminoacide që i ka të domosdoshme organizmi. Jo vetëm ashtu, po dhe proteinat. Kështu që detyrimisht, ja për nesër, për shumë, kur ulen në tavolinë e rumullakt, ata han 20 lloj. Japonezët. Japonezët. 20 lloj. Po pse janë 20 lloj? Po s'kemi studim nëse ata. Kanë një dëshirë të madhe për marrëdhënie seksuale. Jo, pra po, ne kam ndryshim. Ja mirë, unë kam pikërisht këtu. Po e tha, mungon, është komentuar. Po këtu i mungon. Që dieta vegane mund të jetë shumë e mirë për trupin sepse ndihesh shumë i lehtë, por ama kur vjen puna. E ke ka për bukur se edhe organizmi ke tamam ti. Po shumë kemi organizmin tim.